Jo pak, por 29 deputet janë ndëshkuar nga kuvendi duke u zbritur para nga paga, e shkak për këtë është bërë mungesë e tyre në seancat plenare. 13 deputet nga opozita e 16 nga majoranca janë ndëshkuar nga 10.238 deri në 61.431 lek, ku rekordin për gjoba e mban deputetja e Partisë Demokratike Oriela Nebiaj me 61.431 lek, ndjekur nga Andja Ulliria Gronçela me nga 51.192 lek. Këto gjoba ndaj deputetve janë për muajin e fundit, ku ata nuk kanë marrë pjesë në komisionet parlamentare dhe seancat plenare. Nga radhët e majorancës, e cila për këtë muaj ka më shumë të ndëshkuar për mos pjesëmarrjen në seancat plenare dhe ato të komisioneve, gjoba më e lartë i është vënë deputetit Agronçela, të cilit do t'i mungojnë në llogari 51.192 lek. Për mungesat në seancat plenare dhe detyrat e tjera të deputetëve me qytetarët, kryeministri Rama kritikoi ashpër deputetët Dembel në Kongresin e Partisë Socialiste. Me tonet e ashpra, me të vetat, kryesocialisti tha se shumë prej tyre nuk kanë përmbushur as minimumin e paraqitjes në detyrën për të cilën paguhen nga taksat e shqiptarëve. Këto gjoba do të ishin më të rënda për xhepat e deputetëve nëse paga nuk do të ishte rritur, por prej marsit të këtij viti, paga e tyre u dyfishua, duke shkuar në 310.000 lek në muaj.